Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Kohë Sociale. Sot kam kënaqësinë të kem në studio doktor Orel Esati, mjek i përgjithshëm dhe vullnetar në Spitalin Klinik të Tetovës. Me Olti do të bisedojmë për misionin e tij fisnik dhe për vizionin e tij për të ardhmen. Kur e kuptove se mjekësia ishte rruga jote? Duke pas parasysh që vim nga një background familjar gjithëve mjek, edhe ajo që jemi rrit në një frymë humanitare në shtëpi, edhe që nga kohët e hershme jemi marrë bashkë me vllaun me vullnetarizëm, erdhi një moment që kisha dyshimin tim për shkak të profesionit prindve të vazhdoj stomatologjin apo mjekësinë, por jam një tip në karakter që gjithmonë kam dëshirë ta sfidoj vetveten dhe vendosa që ndoshta të ndroj atë rrugën e prindve të mi, me dëshirën ose pa dëshirën e tyre, por ja dola. Dhe ky ishte momenti i saktë që mendova që po, me të vërtetë jam për mjekësi, e dua dhe e përfundova në mënyrën më të mirë të mundshme. Pse zgjodhe pikërisht mjekësinë e përgjithshme? Shikoni, mjekësia e përgjithshme, duke krahasuar me profesionet e tjera, është një profesion sa sfidues, edhe përfshin një numër të madh profesioneve të tjera. Unë shpeshherë kur jemi edhe me shoqërinë e cek në mënyrë shakaje them, nuk është mjek vetëm ai që di të trajtoj pacientët. Mjeku në shoqërinë tonë dihet që është shtresë aristokrate dhe duhet të di muzikën, duhet të di filmin, duhet të di aktrimin, duhet të kuptoj nga politika, duhet të kuptoj nga shumë sfera të tjera që të jetë një mjek i kompletuar në ditët e sotme. Edhe duke pasur një background sadopak të tillë, e pash vetveten që po me të vërtetë dhe kur nuk i bi pishman që kam vendosur të bëhem mjek. A ka ndikuar njëri në këtë zgjedhjen e profesionit tuaj? Them drejtën jo, vetëm vetvetja. Ju e përmendët pak më parë që normalisht jeni edhe vullnetar. Në pjesën e të qenurit vullnetar në klinikën e Tetovës, si e konsideroni vete dhe çfarë le të themi mund të jetë kjo për ju si përvojë? Shikoni, ka disa gjatë studimeve në mjekësi, domethënë ka disa etapa të cilët duhet kalohen. Nga viti i parë deri në vitin e tretë është pjesa paraklinike dhe nga viti i tretë fillon dhe kyçesh në klinikë, që studentët domethënë e kanë për obligim, ndërsa viti i 6 është vetëm pjesë klinike. Për fatin tim të mirë, që jam gjithmonë falënderuese edhe ndaj ekipit të specializantëve, mjekëve sekondar, profesorëve të mi që ma kanë leju që nga viti 4 kur kam qenë student, domethënë tash 2 vite gati, kam qenë pjesë e stafit të urgjencës si student. Dhe në fillimisht domethënë kisha energji të tepërt, kujdestaroja nga 15 kujdestarin muaj, domethënë gjysmën e muajit e kaloja në spital, për tu avancuar dhe është një ndër periudhat më të mira të jetës time që mund ta them, sepse ajo periudhë e vullnetarizmit më ka bërë të jem mjek. Çfarë do të thotë ky angazhim për ju? Po nuk ka ndjenjë më të mirë kur e shikon një pacient që gjithat domethënë mbështetet për vetëm një person. Unë shpesh e them, ajo kashta e fundit për cilën pacienti kapet është mjeku. Dhe kur arrin që ta trajtosh dhe ta shërosh dhe në fund ai vjen me një hall jashtëzakonisht madh në një gjendje psiqike fillimisht jashtëzakonisht e randuar dhe në fund të bekon dhe del me buzëqeshje, ajo është satisfaksioni më i madh për mua personalisht, për të tjerët nuk e di. I përmendë pacientët. Çfarë të ka mësuar puna me pacientët? Puna me pacientët në popullin e ku jetojmë më ka mësuar fillimisht të jemi durueshëm mbi të gjitha, të kem qetësinë vetvete dhe besim, edhe se i kuptoj gjendjen e pacientëve kur paraqiten në repartin e urgjencës, vinë me një numër të madh të familjarëve, mund të jetë edhe një dhimbje koke e thjesht, vinë me dhe ajo më ka mësuar që të jemi qartë me qëllimet e mia, t'u sqaroj pacientëve rreth procedurës dhe sëmundjes dhe të arrijmë suksesin aty ku do dalim. Domethënë, këto janë 3 virtytet kryesore: qetësia, kultura dhe respekti ndaj pacientit. A ka patur ndonjë rast që ju e mbani mend, ndonjë rast të veçantë që do ta veçonit nga të tjerët? Raste ka çdo ditë. Ndonjë rast më specifikisht, le të themi edhish që juve ju ka ngelur në mendje? Ka një rast më kujtohet, ka qenë dimrit, edhe vjen një pacient rreth orës 2:30, nëse s'gaboj, mëngjesit, pacienti 45 vjeçar nga Shkupi, ka qenë në periudhë të pushimeve dimrore në Kodrën e Diellit. Paraqitet tek ne me një dhimbje gjoksi, me një klinik jashtëzakonisht të rëndë. Fillojmë me protokollet e diagnostifikimit, bëjmë EKG bashkë me kolegët, konstatojmë që ka infarkt akut miokardit, lajmërohet ekipi i kardiologëve kujdestar, ishte profesori im, ka qenë kujdestar atë natë. Vin edhe ai, e shef pacientin, domethënë stabilizohet, pacienti tërkohën ishte komunikativ, ja sqaruam se çfarë ka ndodhur, e mur me sportivitet. Dhe për një moment jam të rjekur unë e kemi një dhomë domethënë të kuzhinës për të pirë ujë diçka ose kafe, domethënë kanë qenë punë 2 sekondash, vetëm kur kam dëgjuar motrën duke përtit doktor.
dhe ne jemi mbledh gjithë, pacienti në ato sekonda ka përjetu, domethënë arrest kardiak. Kemi reanimuar rreth 40 minuta, bashkë me profesorin, me specializantët, jemi ndru, ka qenë një periudhë jashtëzakonisht e tensionuar, vetëm diçka më kujtohet. Aty kam kuptuar dashurinë e prindit për fëmijët. Domethënë, tërkohën përsa ishte në gjendje të trajtimit, ai përmendte vetëm 3 vajza që i kishte emrat e vajzave. Dhe ne arritëm ta shpëtojmë fal ekipit të kardiologjisë intervente, cilët janë një ekip par excellence, ta quaj. Domethënë, ne vetëm sa fillojmë me protokollit, unë shpesh e tallem, ata i thon ku jetoni o burri, ose ju për 2 sekonda ne s'kemi fillu, ju jeni në spital. Stentohet pacienti, pastaj kthehemi ne, takojmë, pyesim a mban mend diçka çka ka ndodhur. Thot po, kanë qenë me minuta të shkurta të periudhës më të mirë të jetës time. Domethënë edhe të shumë pacientë cilët kanë pasur arrest kardiak ose vdekje klinike e përshkruajnë këtë lloj sepse shpesh më intereson, e bëj këtë pyetje, them çka përjetove në ato momente. Thot kam parë një film 15 sekonda të momenteve më të mira të jetës time. Edhe kjo ka qenë ajo që thjesht mirësia jon, kuptimi i pacientit dhe Zoti është ai i cili e vendos. Cilat janë synimet tuaja profesionale për vitet e ardhshme? Po tani domethënë filloj pjesën e stazhit që kam për obligim ligjor 6 mujor, pastaj pas marrjes së licencës 6 muaj të tjera, pastaj padyshim që specializimi dhe besoj që me dëshirë të plot do vazhdoj ndonjë prej pjesëve të kirurgjisë. Domethënë kirurgjisë përgjithshme fillimisht, pastaj në subspecializim do shoh se mjekëve u ndrohet mendja shpesh, ne jemi pak labil emocionalisht, kështu që Sa e rëndësishme është që të vazhdohet të mësohet për mjekësi? Mjekësia shqiptare është një rrugë shumë e gjatë edhe kërkon vazhdimisht mësime sepse shkenca evoluon edhe normalisht e vërtet, domethënë fillimisht edhe licencimi bëhet një herë në 7 vjet. Ne po flas në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Edhe ti për 7 vjet ke obligim të mbledhësh pikë nga kongreset dhe seminaret, që je obliguar me ligj. Edhe mjekësia edhe pas pensionimit, domethënë ka protokolle që ndrojnë brenda ditës, brenda javës dhe janë, domethënë është tani sidomos me robotikën, me teknologjinë artificiale është një shkallë e shpejtë e evoluimit mjekësor. Nga mjekësia në politikë. Si ishte ai momenti që e vlerësove se duhet të hysh drejt kësaj rruge? Në politikë jam fut si pa kokur, thot populli. Kam qenë nxënës në gjimnazin Kiril Peqinović në Tetov, jam zgjedhur përfaqësuesi i nxënësve gjimnazit, nga aty ka pasur një iniciativë për themelimin e Këshillit Rinor Lokal. Domethënë unë jam deleguar si antar nga gjimnazi, aty pata përkraje për të zgjedhur kryetar dhe aty kanë qenë hapat e para. Domethënë institucionalizimi për herë të parë i Këshillit Rinor Lokal. Arritëm që ta bëjmë qendrën rinore lokale me donacione, me fondacione, kemi qenë një ekip i shkëlqyer. Dhe çka mbaj mend nga e periudhë është fakti që kur jam zgjedhur unë kryetar, për herë të parë në historinë e komunës Tetovës, nga 31 këshilltar, 31 kanë votuar pro për zgjedhjen time si kryetar. Me që jemi te politika dhe tek mjekësia, çfarë mendoni se mungon në sistemin ton shëndetësor? Në aspekt mjekësor dhe kadrovik, momentalisht po flas për Spitalin Klinik të Tetovës, po edhe për Shkupin, posedojmë gjithë aparaturat e më moderne që ekzistojnë. Mjekët e ri, specialistët, specializantët janë të edukuar në për universitetet të ndryshme jashtë vendit, vazhdojnë edukim konstant që quhet, por diçka mungon. Mungon humanizmi tek mjekët, kolegialiteti tek mjekët mes vete dhe njerëzirllëku tek pacientët. Shumë të rinj studiojnë mjekësinë dhe vendosin të largohen. Pse mendon se vjen ky vendim që mjekësit, le të themi studentët që kanë përfunduar mjekësinë largohen nga vendi, zgjedhin të largohen dhe jo të qëndrojnë? Shihni, ka 2 çështje. Ka çështje të studentëve të cilët ose mjekëve të ri të cilët largohen për shkaqe financiare, për të pas një jetë më të mirë. Rrogat këtu, domethënë, janë në rregull për një mjek, 1500-2000 euro specialist, besoj që është në rregull. Ndërsa ka dhe të tjerë të cilët vetëm shkojnë jashtë për të edukuar dhe ngelin atje. Por kjo po bëhet në mënyrë masovike, që unë së dhe kësaj dite nuk po mund ta kuptoj. Unë gjithmonë them molla e mirë shitet në tregun e vet, sepse njerëzit e njohin kush është si është. Ndërsa ata të cilët ikin dhe nuk kanë ndjenjë kombëtare, nuk është asgjë, më mirë është të shpëtosh një shqiptar se sa të shpëtosh një gjerman. Çfarë mund të bëhet, le të themi, më mirë që këtë karrierë ata le ta bëjnë në vendin e tyre dhe jo në vendet të tjera? Sakrifica.
është e vetmja gjë, do të sakrifikuar, padyshim mund të jesh 1 vjet, 2 vjet, 5 vjet edhe pa punë. Do gjesh alternativa tjera, të hapësh një ambulant të provosh, sakrifica është mbi gjitha. Çfarë të bën më krenar, sepse prindërit e tu merren edhe ata normalisht me fushën e mjekësisë. Çfarë të bën më shumë krenar se normalisht edhe prindit, por edhe vllai juaj merret me këtë fushë? Po shifni, ma përmendet vllan e kam pikë dopet padyshim. Edhe besoni që jam shumë siklet se kam afër, jam mësuar gjithmonë ta kem atë personin që gjithmonë ka qenë ai këshilltari im kur jam ngut, më ka thënë prit se bëhet kështu, unë jam pak tip impulsiv nga karakteri. Ndërsa krenari për vetveten për shkak të kokëforcisë time, kam qëndruar deri fund besimi që e kam thënë vetvetes dhe premtimi që po do bëhem mjek. Unë në vitin 2026 jam zgjedhur studenti më i mirë në Republikën e Maqedonisë së Veriut në nivel nacional. Kam qenë për një periudhë edhe në Turqi, edhe atje kam pasur një periudhë zakonisht mirë, kam parë se si funksionon sistemi shëndetësor, si janë kolegët mes vete dhe jam munduar që atë kultura atje ta sjellë edhe këtu dhe po vazhdojmë dita ditës, takohemi me kolegë, bisedojmë rreth çështjeve të ndryshme dhe mendoj që deri këtu jemi okay, çojmë pastaj ç'a ndodh. Mjekësia padyshim që ju merr shumë kohë. Si e kaloni kohën që nuk merreni me të? Përderisa kam qenë student, mendoj edhe tani në fund kohës fundit më shumë takohem me kolegë, besoni që edhe kur jemi një ekip të urgjencës flas, jemi një ekip e shkëlqyer, domethënë kemi një dashuri vllazërore me njëri tjetrin, nuk ka ditë që nuk takohemi të pimë. Domethënë juve edhe jashtë punës jeni po pra bashkë. Po jashtë punës jemi pra bashkë. Edhe fakti që kur mjekët më të vjetër, duke u mësuar që të kenë xhelozi personale mes njëri tjetrit, nuk mund ta kuptojnë këtë koncept toni se si këta vazhdojnë dhe rrin bashkë. Dhe ne nuk kemi as inate, gjithkush që telefonon sot jam unë kujdestar, nesër është ai tjetri, puna kryhet, vazhdon procesi, diskutojmë rreth çështjeve, organizojmë edhe udhëtime bashk, pushime bashk, konferenca bashk, gjithmonë jemi shumicën e kohës bashk. Edhe më herët jam marrë me muzikë, me sport, rekreacion, PR marketing. Kam gjetë diçka që më qetëson jashtë stresit madh dhe mbi ngarkesës mjekësisë. Ku e shihni veten pas 10 vitesh? Pas 10 vitesh e shoh vetveten një kirurg të suksesshëm, besoj, një person një mjek i cili do i bëhet krah gjithkujt që është i smur, pa marrë parasysh në çfarë statusi ose gjendje. Sepse unë them 50% e smundjes është aspekti psiqik, 50% që tjetër është vetëm terapia dhe këtë e kam dëshmuar 100 herë, vetes time ja kam dëshmuar. Edhe mendoj që shpresoj dash Zotit që çdo kush që do ketë hall të më kontaktoj dhe unë t'i gjindem, jo të më kontaktoj dhe mos i gjindem aty. Dhe për fund, cili është mesazhi juaj për të rinj që duan të zgjedhin rrugën e mjekësisë? Mjekësia është një oqean pafund. Po nuk ditet notosh mos u fut. S'ka shpëtim. Me këtë e përmbyll. Domethënë kush nuk është i Zotit le mos futet asaj rrugës. Mos futet se ngelet, sepse s'ka bark të shpëtoj, ngelesh vet. As kolegët ndonjëherë nuk i ke. Futesh dhe ngelesh, kthejnë kokën pas s'ke askë, kthejnë nga ana tjetër je vetëm. Se ne jetojmë për të mbijetuar mjekësi. Unë të falenderoj shumë për këtë intervistë edhe të uroj shumë suksese edhe uroj që mbas atyre 10 viteve po prap të takoj si një mjek më të mirën le të themi në këtë vend. Dyshime nuk kam që do takohemi se ne njihemi nga mosha 10 vjeçare edhe pas 10 po edhe pas 20 viteve do takohemi dhe shpresoj që këto premtime që jap vetvetes edhe juve, shpresoj që ti dëshmoj. Faleminderit shumë. Kënaqësia ishte imja. Edhe pse doktor Olti i ri në profesion, Olti dëshmoi se përkushtimin ndaj dijes dhe dëshira për të shërbyer njerëzve mund të ecin krah për krah. Faleminderit që na ndoqët, bashkë do të shijojmë të martën që vjen në kohë sociale. Natën e mirë.